Sala Aliun për sëri lidhje të drejtë për drejtë nga Rudara, cilat janë të reja të sala që vinë karshi paralajmërimit të prezidentit të sërb lidhun me barikadat. Urdhro. Po, kushtrim, tashmë është konfirmuar se presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić vetë se ka arritur në Rashk, pra tek pjesa e Serbisë, aty ku do takohet me serbët dhe me përfaqësuesit e listës serbe dhe se nëse do të merre ndonjë vendim lidhur me barikadat, ndërka që sipas medjave serbe, Vučić ka thënë se ky vendim do të jetë i vështirë, do të jetë një natë gjatë, pasi që do ta lënë në duart të serbëve nëse ata do të dojnë të heqin apo jo barikadat. Nga ana tjetër, vendimin lidhur me ish policin Pantić, pra me vendimin për arrestin shtëpiak, e ka quajtur si lajm të mrekullueshëm dhe hap i par i drejt nga ana e Kosovës. Nga ana tjetër, ai ka thënë se paljen e serbëve nuk do të lejohen që forcat e sigurisë të Kosovës të vendosen pra tek pjesa e veriut. Në fakt, ne prapë jemi duke pritur nëse do të ketë ndonjë zhvillim, pavarësisht para lajmërimeve se do të jetë ashtu siç ka thënë Vučić, do të jetë një natë gjatë dhe se do ta lëmë në duart të serbëve nëse do të heqin barikadat apo jo. Për gjitha informacionet të tjera ne do t'ju njoftojmë, ndërkaq prapë ju lejmë me pamje të barikadave. Sara, faleminderit shumë. Kërkoj lidhjen përsëri me zhvillime të tjera. Barikadat vazhdojnë të jenë Vučići në kufi me Republikën e Kosovës, jo brenda Kosovës, natyrisht, por duke komunikuar.